që një shtet demokratik duhet të respektohen institucionet, duhet të respektohen institucionet të ngritura me ligj apo institucionet shtetërore, kushtetuese. Ne sot kemi një dekret të institucionit më të lartë kushtetues në vend, të dekretin e presidentit, i cili ka dekretuar, është në fuqi dhe ka dekretuar datën 13 tetor për zgjedhjet lokale. Është datë në fuqi, është datë që duhet ekzekutohet, është datë që duhet merren gjitha masat nga institucionet shtetërore ligjore të ngarkuara për zbatimin e këtij dekreti dhe këtu konsiston edhe deklarata e Partisë Demokratike. Kemi një dekret të presidentit, dekret në totalisht brenda kushtetutës dhe i bazuar në kapitullin kushtetues për autoritetin vendimmarrës presidentit, dhe nga ana tjetër kemi një neglizhencë, një shpërdorim detyre, një krim shtetëror të përgatitur nga Komisioni Gjendror i Zgjedhjeve, i cili nuk merr asnjë mas për në respekt të afateve që Kodi Zgjedhor apo dispozitat ligjore i përcaktojnë detyrat KQZ-s. Ktu konsistonte edhe deklarata e fundit, e them, është në vazhdim e qëndrimeve që Partia Demokratike ka mbajtur në mënyrë të vazhdueshme, respektimin e institucioneve kushtetuese, respektimin e institucioneve ligjore, ndarjen e institucioneve shtetërore nga partia dhe nga partia në pushtet dhe nga ky kryeminist që ka bllokuar gjithçka dhe kontrollon gjithçka. Fakt jemi në një situatë jashtëzakonshme, ne jemi duhet ta pranojmë, jemi në një situatë jo normale, jemi një ngërç të pa ndodhur në 30 vite demokracinë në vendin tonë. Ngërçi politik, ngërçi ekonomik, ngërçi social, ngërçi shoqëror ka kapur vendin tonë. Dhe çdo deklaratë e Partisë Demokratike, çdo qëndrim i Zotit Basha apo i strukturat të Partisë Demokratike konsiston pikërisht në këtë, në kthimin e normalitetit të vendit tonë. Por nga ana tjetër nuk kemi parë një kërkesë nga Partia Demokratike bashkangjitur me aleatët e saj për të patur zgjedhje në 13 tetor. Ne duhet të qëndrojmë asaj çfarë ne artikulojmë në mënyrë të vazhdueshme si forcë politike, ne duhet të qëndrojmë parimit. Një vend demokratik duhet të ketë zgjedhje të lira, duhet të ketë zgjedhje të ndershme, duhet të ketë zgjedhje të barabarta, nuk duhet të ketë abuzim të pushtetit dhe të shtetit në një dorë, nuk duhet të ketë deformim të proceseve zgjedhore dhe këtij parimi vazhdojmë të qëndrojmë. Nuk ka rëndësi nëse ka data është 13 tetor apo 13 shtator apo 13 nëntor. E rëndësishme janë standardet që i garantohen vendit tonë. E keni ripërsëritur. E kemi ripërsëritur, por duhet të qëndrojmë konsekuent dhe fakti që ne qëndrojmë konsekuent këtij parimi, fakti që ne kemi heqë dorë nga çdo flasim detyrim shtetëror, detyrat që funksionet shtetërore që ka patur opozita, kemi heqë dorë nga parlamenti, kemi heqë dorë nga zgjedhjet, nga organet e pushtetit vendor. Pra do të thotë që ne jemi me parimin, jemi me standardin. Ne duam zgjedhje lira, duam zgjedhje të ndershme për vendin, ne duam për t'i dhënë vendit më në fund zgjedhjet demokratike, zgjedhjet pranueshme nga institucionet brenda vendit dhe jashtë vendit dhe për të krijuar atë, për t'i dhënë një lloj sigurie vendit ton, qoftë ndërkombëtarisht, qoftë edhe brenda vendit. E qartë, zgjedhjet nuk janë çështje datash, por standardesh, e keni përsëritur sikurse e thash, por ç'ndodh mes Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj, pse nuk janë në një linjë? Absolutisht jemi në një linjë, unë nuk di nëse ju keni qëndrim tjetër, nuk ka asnjë problematik brenda koalicionit opozitar. Të gjithë aleatët e opozitës kanë qenë në të njëjtin krah me Partinë Demokratike, që është në fakt partia më e madhe opozitare. I kemi qëndruar si opozitë bashkuar parimit për të pasur zgjedhje të lira të ndershme, zgjedhje barabarta, zgjedhje pa kontestuara dhe zgjedhje që në fund i japin një imazh të mirë vendit tonë dhe ndërkombëtarisht. Janë të gjithë palët bashkarisht, por duhet kemi parasysh që çdo opozitë e bashkuar, çdo aleat ka drejtën dhe detyrimet e veta, ashtu siç ka marrëdhënie shumë korrekte me Partinë Demokratike. Nuk ka asnjë hatërmbetje, asnjë ngërç në këtë marrëdhënie, por secila parti sigurisht brenda aleancës dhe brenda opozitës së bashkuar bën lëvizjet e veta politike. Ju do ishit gatshëm, si Partia Demokratike flas, të shkonit në zgjedhjet e 13 tetorit? Partia Demokratike është e gatshme të marrë pjesë në çdo zgjedhje që garantohen standardet.
Dhe por, jo vetëm që është e gatshme të marrë pjesë në zgjedhje që garantohen standardet, por është padyshim sot është forca politike me një mbështetje të jashtëzakonshme të qytetarëve shqiptar dhe është forca politike padyshim që do jetë nesër fituese në të gjitha llojet e zgjedhjeve, themi qoftë vendore dhe qoftë për organin ligjvonës siç është parlamenti. Është e gatshme, është e strukturuar tashmë, ka një platformë të mirë qeverisjes, ka një platformë ashtu siç fakt e ka treguar dhe ka qenë shumë serioze në 6 vite si parti opozitare, ashtu siç dhe në vitet dhe në kohën e ardhshme, është një parti që do të jetë parti qeverisë dhe është e gatshme të marrë pjesë në çdo zgjedhje. Ajo çfarë ne qëndrojmë parimit është vendit i duhen zgjedhjet lira, vendit i duhen zgjedhjet pa deformuara, vendit i duhen zgjedhjet barabarta dhe vendit i duhen më në fund të zhduki atë imazhin e jashtëzakonshëm dhe ndërkombëtarisht që në Shqipëri nuk ka zgjedhje lira të ndershme. Mos harrojmë raportet nga viti 2013, ju kërkoj ndjesë për ndërprerjen, janë raportet më të çuditshme në fakt, mbas vitit dhe më të kontestuara, janë raportet e ndërkombëtarëve mbas vitit 2013, çdo zgjedhje që është organizuar mbas vitit 2013, kur kryeministri ka qenë Edi Rama dhe kjo qeveri socialiste, nuk ka patur asnjëherë zgjedhje të lira dhe të ndershme, ka patur zgjedhje të deformuara dhe ka patur raporte për herë të parë të nxira për fatkeq tonin, për fatkeq qytetarëve shqiptar, ku është e shkruar Ezeza Midbar që është deformuar vota 20%, është e shkruar në raportin e fundit të votimeve të datës 30 qershor, raporti paraprakje së OBE-s ka qenë jashtëzakonisht dëshpërues dhe jashtëzakonisht negativ për vendin tonë. Ju jeni të bindur që nëse shkoni në zgjedhje, dilni forcë e parë, forcë fituese. A jeni gatshëm të shkoni në zgjedhje duke patur standardet që ju kërkoni, por me kryeministër zotin Rama apo i mbeteni kushtit të panegociueshëm? Asnjë standard s'është i garantuar. Që zgjedhja duhet të jenë pa praninë e kryeministrit Rama. Jo më kot më parë citova që të gjitha raportet ndërkombëtare nga viti 2013 për gjitha zgjedhjet e zhvilluara nga mbas vitit 2013 janë të kontestuara dhe nga raportet ndërkombëtare, por dhe nga institucionet dhe nga opozita, por dhe nga qytetarët mbar. Dhe për cili ka qenë argumenti? Sigurisht të gjitha provat me zë dhe figurë që shqiptarët tashmë janë të ditur me kompromitim e gjithë strukturës kupolës së Partisë Socialiste dhe kryeministër Edi Rama, sigurisht që nuk mund garantohet standarde për zgjedhjet lira dhe ndershme me këtë kryeministër. Prandaj ne jemi të gatshëm të shkojmë në zgjedhje, ne jemi të gatshëm të kërkojmë votën dhe me dinjitetin e një opozite që ka denoncuar në mënyrë të vazhdueshme dhe ka bërë opozitën më të fortë që ka ndodhur ndonjëherë në 30 vite, për shkak se edhe pushteti ka qenë po kaq i keq sa që opozita është detyruar të bëjë denoncime të zakonshme dhe jemi të gatshme, pra jemi të gatshme të marrim pjesë në çdo zgjedhje, por standarde me Edi Ramën kryeministër nuk mund të garantohet. Asnjë nuk merr përsi për të futet forcë politike opozitare të futet në zgjedhje ku kryeministër është ky kryeministër, është kryeministër Edi Rama, ku në gjitha raportet e përsërisë, do ta përsërisë më rritë vazhdueshme, në gjitha raportet citohet që zgjedhjet lira të ndershme nuk ka patur mbas vitit 2013. Ne jemi sigurisht forca fituese, këtë na ka dhënë garancinë edhe tendenca si e thoni, tendenca me kaq bindje, ku keni marrë këtë garancinë? Garancia ne kemi jemi njësh me qytetarët sot, ne komunikojmë me qytetarët në mënyrë të vazhdueshme, ne jemi që nga kryetari opozitës patjetër që ka dhe sondazhe, sondazhi më i mirë ishte në fakt 30 qershori, që jo me dëshirën tonë, por në mënyrë krejt natyrale në fakt 30 qershori zbuloi atë që Partia Demokratike në fakt e bënte me sondazhe, por zbuloi krejt hapur, 85% e shqiptarëve nuk morën pjesë në propagandën e radhës së kësaj qeverie. Në fakt ajo çfarë shikohet është jo vetëm një shumicë mirë e socialistëve, por dhe vetë kryeministri aktual është bërë pishman, të themi, për datën 30, për shkak se zbuloi një herë mirë mbështetjen e një pjesë shumë vogël, themi 13 apo 14 apo 15% të qytetarëve shqiptar për këtë qeverisje. Ishte në fakt një referendum popullor kundër kësaj qeverie, kundër Edi Ramës dhe kundër kësaj tendence
për të kapur shtetin, pushtetin, çdo institucion shtetëror, çdo institucion ligjor në duart e kryeministrit. Nga tjetër, Presidenti i Republikës e sheh si alternativë të vetme zgjidhjen e krizës me tre palë zgjedhje. Si gjykoni ju këtë propozim të Presidentit Meta? Unë kam thënë në studio të tjera... A duhen bërë të treja palë zgjedhjeve me njerë? Vendi ka nevojë për zgjedhje në të gjitha aspektet. Vendi ka nevojë për reformatim të shtetit, të shtetit dhe të pushtetit në tërësi. Sot është i kapur shteti. Dhe sigurisht ka nevojë për zgjedhjet lokale. Sigurisht ka nevojë për zgjedhje përgjithshme dhe sigurisht ka nevojë që këtij vendi t'i vijë një qeverisje dhe t'i vijë një forcë politike e përgjithshme për atë çfarë meriton vendi jon. Ka një tendencë pozitive të presidentit, sigurisht edhe ne si opozitë mbështesim për të kaluar këtë ngërçh të madh që ka kapur vendin tonë, dhe ky ngërçh sigurisht kalohet vetëm nëpërmjet ngritjes së institucioneve të besueshme shtetërore dhe institucione të bazuara mbi votën e sovranit. Sot nuk kemi institucione të bazuara mbi votën dhe shumicën e shqiptarëve, sot nuk kemi institucione të besueshme, sot kemi një ngërçh politik të madh dhe e gjitha kjo sigurisht është ka një fajtor dhe një faktor që është Edi Rama. Prandaj çdo zgjedhje që do ju vi vendit është në drejt progresit të vendit, por zgjedhje me Edi Ramën kryeministër dhe zgjedhje të kryesuara me këtë kryeministër nuk mund të marri përsipër asnjë qytetar të marrë pjesë në zgjedhje dhe sigurisht opozita shqiptare. Ne kemi kërkuar, kemi bërë qartë platformën tonë politike për të qenë ndershëm me qytetarët. Ne kemi kërkuar zgjedhje të lira dhe të ndershme pak të kryeministër dhe me një qeverisje teknike që të marrë përsipër zhvillimin e zgjedhjeve dhe krijimin e atyre standardeve që duhet plotësoj një vend demokratik. Megjithatë, këtë radhë presidenti nuk e ka kursyer vërejtjet jo vetëm për mazhorancën, por këtë radhë edhe për ju si opozitë. Presidenti është në drejtën e tij, unë e them, presidenti është një figurë politike e institucioni më të lartë kushtetues, është i zgjedhur nga Partia Socialiste, nuk është i zgjedhur nga opozita, kështu që ndoshta edhe presidenti ndoshta shfaq edhe tendenca të përkrahjes së kësaj qeverie, por unë nuk ka rëndësi çdo lloj e rëndësishme sot është që vendit i garantohen zgjedhje të lira dhe të ndershme. Presidenti jep mendimin e vet, opozita ka opsionin e vet. Ajo çfarë sot shqiptarët i bëjnë thirrje është i thrasi arsyes ky kryeministër për t'i dhënë vendit, për t'i dhënë sovranit të drejtën e votës të ndershme. Po si do të garantohen këto zgjedhje të lira dhe të ndershme? Mos ndoshta është nevoja për një tryezë dialogu, pasi edhe kryeministri e ka përmendur shpesh këtë gjë, ka kërkuar dialog dhe jo negociata, e ritheksonë këtë gjë. Mos ndoshta është vërtet e nevojshme për te kalimin e kësaj krize politike? Ju si e shihni zgjedhjen? Absolutisht askush nuk është kundër dialogut dhe kundër negociatave, sepse kur ulesh në tavolinë sigurisht ka dhe negociata, ka dhe dialog, janë terminologji që i pëlqejnë kryeministrit të duket sikur do bën propagandë. Ajo çfarë sot shikohet është që opozita e bashkuar, institucioni presidentit, qytetarët, shumica absolute e qytetarëve kërkojnë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ajo çfarë shikohet nga ana tjetër, kemi një kryeministër që qëndron fort në idenë e tij, që nuk mund, sepse është krejt e thjeshtë. Ai nuk mund garantoj fitore në këtë gjendje politike që është. Ka kapur shtetin, ka kapur pushtetin, e ka ngritur një mur të madh me shqiptarët, mur që e ka ngritur me tullat që i ka rënë qytetarit, me tullat që i ka rënë biznesit, me tullat që i ka rënë, me gurët që i ka rënë të pamundurit, me të persekutuarit politik, i shpronarve. Pra, ka vendosur një mur të madh me këto gurë që i ka gjuajtur qytetarët shqiptar, dhe ky kryeministër sigurisht që do të ketë tendencën për ta mbajtur pushtetin me dhunë, por asgjë nuk e shpëton nga kjo. Vendi tonë do t'i vijë zgjidhje, do t'i vijë padyshim koha për të bërë zgjedhje të lira, do të padyshim për të krijuar standarde dhe padyshim për të ngritur një vend, për të ngritur institucionet shtetërore të besueshme për imazhin e vendit brenda, për mirëqenien e vendit brenda dhe për imazhin e dëmtuar në mënyrë të jashtëzakonshme në
në marrëdhënie me ndërkombëtarët. Nuk mjafton vetëm ajo çfarë ka denoncuar opozita shqiptare. Ne sot kemi ndërkombëtar pafund që i bën thirrje kësaj qeverie. Ne sot kemi një gjendje të jashtëzakonshme kur Departamenti Amerikan i Shtetit ka goditur një nga forcat faktorët politik të Partisë Socialiste dhe antarët kryesisë të Partisë Socialiste. Pra ne jemi një gjendje dëshpëruese për imazhin ndërkombëtar, ashtu siç jemi në një gjendje dëshpëruese për ekonominë, për mbarvajtjen, për demokracinë, për atë çfarë e themi në mënyrë të vazhdueshme, që janë negociatave me datën 18 tetor, që nuk ka, sigurisht që nuk duket asgjë në horizont me këtë gjendje, dhe thirrjen e ndërkombëtarëve në mënyrë të vazhdueshme që i bëhet kryeministit për të ulur, për gjetur një zgjidhje sigurisht në funksion të standardeve që kërkon opozita, është emergjente dhe është ajo çfarë kërkojnë sot gjithë shqiptarët. Kthimin e vendit një normalitet që sot nuk e kemi. Derisa të vi koha këtyre zgjedhjeve të lira të ndershme ashtu siç ju i kërkoni, si do të vazhdojë aksioni opozitar? Aksioni opozitar do të kemi proteste të tjera apo do të kemi një ndryshim të strategjisë së opozitës? Kemi parë zotin Basha që ka dalë në terren së fundmi, ka shkuar në çdo vend të Shqipërisë pothuajse duke bërë takime me qytetarët. Është ky një ndryshim i strategjisë së opozitës apo pritet që në shtator të rinisin sërish protestat? Mos harrojmë që Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar ka iniciuar protestat më të mëdha që të organizuara në 30 vite dhe besoj çdo qytetar e pranon këtë. Protestat ku bulevardet janë mbushur plot ndaj kësaj keqeverisje. Mos harrojmë që kemi organizuar 10 protesta kombëtare, ku e fundit është para një muaji, mbas protestës fundit të organizuar ku gjithkush e pa protestën e qytetit mbar e mira qytetarëve shqiptar që mbushën bulevardin ndaj kësaj qeverisje dhe sigurisht në vazhdim të kësaj ka takime të zotit Basha me të gjitha degët e Partisë Demokratike në vend, me gjitha strukturat e Partisë Demokratike, ka një vendim kryesisë Partisë Demokratike për të deleguar 24 koordinator për të thelluar në organizimin struktural që nga qeliza bazë, seksioni, grup seksionet, strukturat, për plotësuar aty ku kishte vende bosh sekretariateve, apo të ndoshta sekretarve, kryetarve të grup seksioneve. Pra jemi në një proces bashkëbisedimi dhe kontakti me çdo qytetar në vendin tonë. Jemi në vazhdim të aksionit opozitar. Askush mos mendoj që opozita është e lodhur, opozita është në kulmin e opozitarizmit, ashtu siç nuk është lodhur duke denoncuar dhe duke protestuar ndaj kësaj keqeverisje në 6 vite. Mos harrojmë që perceptimi sot që keqeveri duhet ju iki shqiptarëve sa më shpejt. Mos harrojmë që kjo perceptimi që keqeveri është e korruptuar, që ka lidhje të forta me krimin, që ka lidhje të forta me korrupsionin, që ka lidhje të forta me keqeverisjen, është sigurisht dhe për shkak të denoncimeve të Partisë Demokratike që nuk ka reshtur dhe që ka qenë në mënyrë të vazhdueshme i drejtë për drejtë me qytetarët. Çdo denoncim dhe çdo provë ndaj kësaj keqeverisje ka bashkëbiseduar dhe ju ka vënë qytetarëve përpara. Pra ky është ky perceptimi i një opozite të fortë në 6 vite dhe që opozitë që padyshim që do të vazhdojnë shtator, do të vazhdojnë tetor, vazhdon në gusht dhe do të vazhdojnë në mënyrë të vazhdueshme derisa vendi të vi normaliteti dhe të jetë një vend me struktura shtetërore, me institucione kushtetuese dhe ligjore të pambarura dhe të denja për një vend demokratik. Dhe këtë unë besoj që do të arrijmë. Do të vazhdoj pra nga ana e opozitës edhe takimi me çdo qytetar për të parë gjitha problematikat, por ndërkohë a kemi gati një platformë nga Partia Demokratike për qytetarët për të parë pra vërtet se çfarë ofron opozita? Keni përmendur shpesh ditët e kaluara gjatë këtyre ditëve pra që kur të vinë pushtet Partia Demokratike, ka diçka konkrete, një platformë për ditur? Patjetër, Partia Demokratike është në mënyrë të vazhdueshme të komunikimit me qytetarët dhe me problematikat me target grupe të ndryshme. Do të kemi përveç platformës ekonomike që tashmë është bërë e ditur për të arritur vendin në një kuadrat të një lloj mirëqenie ekonomike, pavarësisht se është e rënuar tashmë, sot ne kemi një shtet totalisht të rënuar, ne kemi kontakte të vazhdueshme me target grupe të ndryshme, me papunësinë, me emigrimin, me problematikat e edukimit në shkolla, kemi kontakte të vazhdueshme me problematikat e ish për ndjekurve apo ish pronarve që duhen zgjidhje dhe
absolutisht duke njohur dhe defektet tona gjatë qeverisjes parë. Pra, ne jemi në kontakte të vazhdueshme me këto target grupe, kemi një platformë ekonomike, kemi një platformë në çdo fushë sipas departamenteve të Partisë Demokratike dhe me kapacitetet më të mira që ka në fakt që ka vendi jonë. Mos harrojmë që Partia Demokratike vjen nga një eksperiencë 13 vjeçare në qeverisje, ka ekspert shumë të mirë, ka prurje të reja me burime njerëzore të jashtëzakonshme, shkolluar në vendet më të mira të vendet më të mira europiane apo botërore, kështu që jemi në kontakte të vazhdueshme dhe kemi një platformë cilën në fakt në mënyrë të vazhdueshme e kemi detajuar apo ja kemi bërë qartë, por sigurisht që në muajt të vazhdim do të jemi në kontakt edhe më drejt për drejta. Patjetër, dhe më konkrete do të kemi platformë detajuar për çdo kolon të këtij shteti që sot është rënuar. Zëra Çupi, faleminderit. Faleminderit juve. Që pranuat ftesën, që ishit me mua këtu në studio. Faleminderit dhe ju nderoj.